Një përshëndetje të nderuar shikues, mirë se erdhët në edicionin e mesditës këtu në Top Channel. Banorët e zonës Astiri të prekur nga projekti Unazës së Re në Tiranë po protestojnë përpara drejtorisë së policisë, shkak është shoqërimi dhe marrja në pyetje e disa banorëve. Kjo ndodh pas hyrjes në fuqi të ndryshimeve në kodin penal. Për më shumë lidhemi tani me gazetarin Andi Bora. Përshëndetje Andi, çfarë ka ndodhur sot dhe për çfarë ndryshimesh bëhet fjalë? Përshëndetje Ardi, mëngjesin e sotëm janë shoqëruar disa persona banorë të Unazës së Re, ku pas një proteste mbrëmjen e dieshme, pra burime të policisë thanë se ata janë shoqëruar për të marrë në pyetje lidhur me një protestë që është organizuar nga banorët e Unazës mbrëm. Ata kanë bllokuar rrugën, pra si çdo mbrëmje prej tashmë prej rreth një viti, ku edhe shoferët e bllokuar në trafik janë detyruar të përdorin makinat e tyre me qëllim për të tërhequr me litar barriera të ndarse midis rrugës për të kaluar në anën tjetër të rrugës. Ndërsa sot, pas shoqërimeve, banorët e Unazës kanë marshuar nga zona e Astirit drejt drejtorisë vendore të policisë Tiranës, ku ata ka nisur pra një protest që mund të shihet edhe nga pamjet që po na ofron operatori ynë Sajmir Gera. Fillimisht kjo protest në drejtorinë vendore të policisë Tiranë nisi me tensione, ku u thye edhe xhami kryesor pra i derës Yrse. Më pas pat një situatë qetësie deri në moment kur erdhi edhe policia për të krijuar një barrierë midis protestuesve dhe hyrjes së drejtorisë vendore të policisë për të penguar pra hyrjen e këtyre protestuesve në ambientet drejtorisë. Për sa i përket ndryshimeve të kodit penal, sipas këtyre ndryshimeve, vënia e pengesave ose ndalimi i qarkullimit të mjeteve të transportit automobilistik e kurudhor dënohet me gjop ose me burgim deri në 3 vjet. Pra, ky lloj ndryshimi prek pikërisht banorët e Unazës së Re. Andi, nga informacionet që ti ke deri më tani, sa banorë janë shoqëruar në polici? Deri në këto momente, nga informacionet që unë kam, janë shoqëruar 3 persona mëngjesin e sotëm dhe këta njihen si personat që janë më aktive në protestat që janë organizuar prej rreth një viti çdo mbrëmje në zonën e Astirit. Në ambientet e drejtorisë kanë ardhur edhe avokatët e tyre, por nuk dihet nëse do të kemi ndonjë komunikim nga ata, nëse do të dalin nga ambientet e drejtorisë apo do vazhdojnë të qëndrojnë dhe të merren në pyetje për protestën që është organizuar mbrëm. Dhe duhet theksuar këtu që ndryshimet e kodit penal kanë hyrë pikërisht në datën 8 tetor, një ditë përpara organizimit të kësaj proteste, pra mbrëmjen e dieshme. Ndërkaq që në këtë protestë ka pasur edhe mbështetës të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, pra ish deputet si zoti Klevis Balliu apo Indrit Brahim Llari, dhe në një komunikim që pati pak më herët zoti Klevis Balliu tha se rreth orës 18:30 do të ketë një tjetër protestë, por që do t'u lihet në dorë banorëve të Astirit për kohë zgjatjen e saj. Nuk e di nëse është marrë leje për të bim për këtë organizim proteste, apo do të organizohet vetë nga banorët siç është organizuar çdo mbrëmje pra prej rreth një viti. Falenderoj për këto informacione të drejtë për drejta nga drejtoria e policisë. Ishim me kolegun Andi Bora. Një tjetër automjet është djegur në Vlorë në rrethana dyshimta, por këtë herë bëhet fjalë për makinën e kryetarit të bashkisë Dritan Leli. Dyshohet se zjarrvënia është e qëllimshme, por edhe si në 10 raste të tilla, policia as kësaj here nuk ka të dhëna për autorët apo për motivet. Makina e kryebashkiakut të Vlorës Dritan Leli është përfshirë nga flakët. Ngjarja e rëndë ka ndodhur rreth orës 4:30 të mëngjesit në lagjen Lef Sallata pranë zyrave të punës. Automjeti tip Range Rover, e cila përdorej nga kryetari i bashkisë Vlorës, ka qenë e parkuar pranë pallatit të shoferit të tij. Si pasojë e djegjes së automjetit e ka pësuar edhe një makinë tjetër tip Ford që ishte parkuar në afërsitë të saj. Një prej banorëve të lagjes thotë se nuk është dëgjuar asnjë zhurmë. Kur do lau në shtëpi, flak makina. Flaka maj, dilë të telat. As kemi nga smuar njëri dhe asa ka nga smuar njëri. Ne s'na ka nga smuar në të shtatën, ku është dritë. Plus ka vëna i, fenert atje. Makina tip Range Rover që përdorej nga Leli ishte parkuar pranë pallatit të shoferit të tij. Policia ka ngritur një grup hetimor me qëllim kryerjen e hetimeve të mëtejshme në lidhje me përcaktimin e shkakut të rënies së zjarrit dhe zbardhjen e rrethanave. Deri më tani dyshohet për zjarrvënie të qëllimshme. Kavaja është rënditur nga një vrasje për motive xhelozie. Shefi i sigurisë së burgut të Durrësit ka qelluar duke lënë të vrarë një ish të burgosur, që të dy u përplasën në shtëpinë e një gruaje. Një person u vra dhe një polic burgjesh mbeti i plagosur në një ngjarje të rëndë në Kavaj. Ata u gjendën të dy në të njëjtën orë në shtëpinë e Marsida Qatjas. Në shtëpinë e gruas ka shkuar fillimisht polici i burgjeve Bledar Toçi.
Më pas aty ka mbritur për t'u sqaruar dhe Dritan Haxholli. Të dy janë konfliktuar fillimisht me fjalë e më pas janë shkrehur armët. Nga përdorimi i armëve të zjarrit, Haxholli mbeti i vrarë ndërsa policia i burgjeve u plagos dhe tani ndodhet në spitalin e traumës në Tiranë. Sipas burimeve nga hetimet e deri tanishme, gruaja në shtëpinë së cilës ka ndodhur edhe krimi e kishte në burg bashkëshortin e saj, ndërsa nuk dihet lidhja që ajo ka pasur me policinë e burgjeve apo viktimën. Mësohet se edhe viktima ka qenë në burg. Sipas hetimeve të deri tanishme të policisë, krimi ka ndodhur për motive xhelozie. Për ngjarjen është arrestuar Bledar Toçi me detyrë shef sigurie në burgun e Durrësit. Ai akuzohet për veprën penale të vrasjes me dashje. Në pranga u vu dhe vllai i tij, sepse në banesë gjatë kontrollit ju gjet një sasi droge. Në Novi Sad të Serbisë po mbahet takimi mes presidentit serb Aleksandar Vučić, kryeministrit shqiptar Edi Rama dhe atit Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev. Temë kryesore është ideja për eliminimin e barierave tregtare. Takimi vjen pas një deklarate të mërshme të Vučićit, i cili ka propozuar një qasje të përbashkët të vendeve. Ngjashëm sikurse grupi i Vishegradit, i cili përbëhet nga Hungaria, Polonia, Çekia dhe Slovakia. Në atë rast, Vučić ka thënë se të vepruarit si blok do t'u jepte vendeve të Ballkanit reputacion më të mirë në Europë. Zyrtarët serb ndërkohë kanë theksuar se thelbi i blokut do të qëndronte në krijimin e një tregu të përbashkët dhe një destinacioni të vetëm investimesh. Të tre liderët do të nënshkruajnë një marrëveshje për lëvizjen e lirë të njerëzve dhe mallrave që është quajtur edhe si mini Schengen ballkanik. Në konferencën për shtyp, Rama, Vučić dhe Zaev thanë se deri në fund të vitit 2021, mini Schengeni ballkanik do të jetë realitet. Rama tha se historia ka lënë prapa dhe se do të bëjmë gjithçka për të ardhmen europiane. Takimin e ardhshëm ata e lanë për në Ohër. Kjo marrëveshje sidoqoftë është kundërshtuar nga Kosova, që është lënë jashtë saj. Ndërkohë mbrëmjen e smërkurës, kryeministri Rama dhe homologja e tij Brnabić dhe Zaev, të ftuar nga presidenti Vučić, bën shëtitje dhe morën pjesë në një darkë informale të zhvilluar larg mediave. Ambasadorët e vendeve të Bashkimit Evropian mblidhen sot në Bruksel për të diskutuar çështjen e zgjerimit. Qëndrimet e Francës dhe Holandës lidhur me Shqipërinë do të jenë ndër të tjera në qendër të këtij takimi. Para takimit ministrave të jashtëm të vendeve anëtare të BE-s më 15 tetor dhe para samitit të liderëve më 17-18 tetor, janë ambasadorët e përhershëm të BE-s ata që janë mbledhur në Bruksel për diskutuar për çështjen e zgjerimit. Në qendër të diskutimit janë Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut dhe qëndrimi i Francës dhe Holandës për hapjen ose jo të negociatave për anëtarësimin e këtyre dy vendeve. Holanda tashmë duket se është e lëkundur pakës nga joja kategorike për Shqipërinë dhe duket se do të jetë vendimi i Francës ai që do të ndikojë tek vendimi final i saj. Në takimin e shefave të diplomacive më 15 tetor, ministri holandez Stef Blok do të mungojë për shkak të një angazhimi tjetër të tij dhe vendi do të përfaqësohet në rang ambasadori. E aty do të mësohet qëndrimi i Francës që pritet ndikojë edhe në vendimin e Holandës. Deri më tani Franca ka hezituar të jap dritën e jeshile për Shqipërinë, ndërkohë që Gjermania ka thënë po me kushte për Tiranën dhe po të pastër për Maqedoninë e Veriut. Në rast se ministrat e jashtëm nuk do të mund të bien dakord, atëherë debati do të zhvendoset në samitin e liderëve më 17 dhe 18 tetor. Është zhvilluar sot me dyer të mbyllura mbledhja e Komisionit Reformës Zgjedhore, gjetjet e tryezës së reformës elektorale të organizuar nga OSBE-ja që u mbajt pak javë më parë, janë objekti i punës së komisionit sot. Gjithashtu në mbledhje analizohen propozimet konkrete të shoqërisë civile dhe ato të përfaqësuesve të partive politike. Kemi në lidhje të drejtë për drejtë tani gazetaren e Top Channel Elda Menga. Përshëndetje Elda, çfarë është diskutuar në këtë mbledhje dhe çfarë ndodhi me propozimet e Partisë Demokratike? Ardi, të përshëndes, dua ta nisim këtë lidhje edhe me lajmin e fundit. Mbledhja e Komisionit të Reformës Zgjedhore ka përfunduar tashmë dhe palët me sa duket nuk kanë gjetur konsensus për punën e bërë. Në këto momente ka qenë zonja Rudina Hajdari, e cila ka deklaruar për mediat edhe ka konfirmuar që majoranca dhe opozita parlamentare nuk kanë rënë dakord sa i takon ndarjes së punës së reformës zgjedhore në dy faza. Pra fillimisht zbatimin dhe implementimin e rekomandimeve të OSBE-u dirit dhe më pas ndryshimet e sistemit zgjedhor. Ndryshim
tek i cili kanë këmbgulur edhe në mbledhjen me dyer të mbyllura opozitarët e rinj. Përgjatë 2 orëve të diskutimeve ka pasur pra pikërisht përplasje për këtë çështje. Këtë gjë e ka konfirmuar edhe bashkëkryetari socialist Damian Gjiknuri, i cili tha që opozita e re nuk është dakord që kjo reformë të ndahet në 2 faza, por pavarësisht përplasjes, Ardi është rënë dakord që brenda javës së parë ekspertët e pavarur, por edhe të Komisionit të Reformës Zgjedhore të hartojnë dhe të përmbledhin të paktën propozimet sa i takon ndryshimeve të rekomandimeve të OSBE-Odirit dhe në një fazë të dytë të përmbledhin po ashtu edhe opozitaret e rinj me ekspertët e tyre për caktimet dhe ndryshimet konkrete të cilat ata i kërkojnë në sistemin zgjedhor. Damian Gjiknuri është shprehur i bindur që të paktën rekomandimet e OSBE-Odirit do të kalojnë brenda muajit dhjetor, por pikërisht për këtë pikë, pra ndarja e rekomandimeve të OSBE-Odirit nga ndryshimi i sistemit zgjedhor duket që do të ngjall debate edhe në ditët në vijim, pasi opozitaret e rinj këmbgulin që ndryshimet e tyre të kalojnë në të njëjtën ditë me rekomandimet e OSBE-Odirit. Ishin këto debatet të cilat kanë ndodhur në mbledhjen me dyer të mbyllura, të cilat Ardi u konfirmuan edhe nga bashkëkryetarët socialistë dhe ai demokratë. Ndërkohë, sa i takon propozimeve të Partisë Demokratike, ato nuk janë marrë në shqyrtim nga mbledhja e sotme e Komisionit të Reformës Zgjedhore, ka qenë pikërisht zoti Damian Gjiknuri, i cili tha që propozimet e Partisë Demokratike nuk janë bërë në mbledhjen e Komisionit Zyrtar të Reformës Zgjedhore. Disa nga propozimet janë bërë në tryezën e mbajtur me datë 25 shtator të thirrur jo vetëm nga bashkëkryetarët të Komisionit të Reformës Zgjedhore, por edhe nga OSBE-Odirit, por ai ka përjashtuar të paktën kushtin e panegociueshëm të opozitës jashtëparlamentare sa i takon strukturës ekstraparlamentare, të cilët demokratët e kërkojnë me këmbgulje. Kjo strukturë, sipas demokratëve, duhet ketë në përbërje një përfaqësues nga opozita jashtëparlamentare e bashkuar, e cila sipas saj është opozita e vetme politike dhe zyrtare, një përfaqësues nga ana e mazhorancës dhe përfaqësues nga ana e ndërkombëtarëve. Pikërisht për këtë pikë të Partisë Demokratike, të paktën janë shprehur edhe disa prej përfaqësuesve të ambasadave, të cilët kanë qenë kundër, mund të them, një propozimi të tillë, pra që ata të jenë bashkëdrejtuesit dhe kryesorët, elementi kryesor në këtë reformë. Kanë qenë to Ardi zhvillimet më të fundit që ju përcjell nga kryesia e Kuvendit të Shqipërisë. Elda Menga, të falenderoj për informacionet e drejtë për drejta. Siç ka paralemëruar numri 1 i vetëvendosjes 2 ditë më parë, sot pritet zhvillohet takimi i parë me kreun e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe kandidaten e kësaj partie për kryeministren në zgjedhjet e 6 tetorit Vjosa Osmani. Ne kemi tani në lidhje të drejtë për drejtë nga Prishtina gazetaren tonë Alberta Ashani. Alberta, përshëndetje, a ka nisur takimi? Përshëndetje Ardi, po para pak minutash përfaqësuesit e 2 subjekteve më të mëdha politike në vend kanë arritur në një nga ambientet publike këtu në hotelet në qendër të Prishtinës, të cilët tashmë kanë nisur ta zhvillojnë takimin e parë që nga përfundimi i zgjedhjeve të 6 tetorit. I pari i cili ka arritur në takim ka qenë kryetari i LDK zotëri Isa Mustafa, së bashku me kandidaten e tyre zonjën Vjosa Osmani, derisa pas pak minutash ka ardhur edhe Albin Kurti, kandidati apo fituesi i këtyre zgjedhjeve të 6 tetorit, i cili ka qenë megjithëse u paralajmua se do të vinte me nënkryetarin Besnik Bislimi, ai u paraqiti vetëm me një nga aktivistët e partisë së tij, të cilët shkuan bashkë në takim. Pritet që në këtë takim të diskutohet pra për koalicionin në mes këtyre 2 subjekteve politike, të cilat do të qeverisin bashkë për 4 vjetët e ardhshme. Nga ajo çfarë është parë në të kaluarën, pra është se nuk ka ndonjëkush nga LDK-ja që të hyjë në koalicion për ta marrë postin e kryeministit, pra tashmë është vendosur se ky post do t'i mbetës partisë më të votuar, mirë po shihet nëse i pari i qeverisë do t'i jepet si post LDK-s, meqense edhe kjo pozitë pra kryeparlamentari i mbetet partisë me numrin më të madh të votave, e po ashtu edhe për të konsultuar se sa ministri do t'i kenë së bashku, e po ashtu se kush cilën ministri do ta qeverisë.
nga ajo që kemi parë se zoti Kurti e do Ministrinë e punëve të brendshme të qeverisë, po ashtu Ministrinë e drejtësisë, disa ministri të cilat janë më të ndjeshme dhe për të cilat ai ka premtuar se do të bëjnë një punë më efektive, siç është luftimi i korrupsionit. Megjithatë mbetet të shihet se për çfarë do të diskutojnë më konkretisht, e po ashtu dhe më atë marrëveshje se çfarë do të arrijnë këto dy subjekte politike. Megjithatë kanë afër edhe 2 muaj, gati 2 muaj në mënyrë pa që të arrijnë marrëveshjen deri në ardhjen në qeveri, meqense kemi procedurat e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, po ashtu dhe të realizimit fillimisht të Kuvendit të Kosovës. Ndërkohë në një zhvillim tjetër në Kosovë, KQZ-ja ka vendosur të rinumërojë votat për shkak të një defekti shtypi në formular. Kur nis ky rinumërim, Alberta? Po votat e qytetarëve në 313 vendvotime, pra do të nënshtrohen edhe një herë rinumërimit. Kjo për shkak të një gabimi i cili ka qenë në formular. Sot pasdite do të nisin edhe një herë punën komisionerët së bashku me vëzhguesin ndërkombëtar për rinumërimin e tyre. Nga ajo që kemi parë dhe që kemi sjellë edhe në kronikën e djeshme është për shkak që tek kolona e parë, tek partia e parë e cila është renditur me numër 111, në fund nuk ekzistojnë kuti ku shkruhen numri i votave të fituar. Dhe ato janë renditur tek partia e dytë në renditje, pra tek partia me numër 112. Kjo ka bërë që të shkaktojnë disa amencime në qoftë se renditja e partive ka qenë, e votave të partive ka qenë në rregull. Kryetaria Komisionit Valdete Daka, Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, pra Valdete Daka ka thënë se kjo nuk ka qenë qëllimi manipulimit të votave, mirë po është parë se ka qenë një gabim në formular dhe ka thënë se përgjegjësit për këtë do të marrin përgjegjësinë, megjithatë për të qenë më të gjetë të gjitha subjektet politike, por edhe sa më transparent për ta vazhduar transparencën, karshi votuesve kanë vendosur pra që me kërkesë të qendrës së numërimit dhe të rezultateve, pra të miratohet nga ana e Komisionit Qendror kjo kërkesë që të bëhet edhe një herë rinumërimi i votave. Megjithatë kemi parë që subjektet politike, disa prej tyre siç është Nisma për Kosovë, e cila ende nuk po arrin ta kalojë pragun, ka kërkuar që për shkak pikërisht të këtij formulari numërimi të bëhet në të gjitha vendvotimet, pra të gjitha votat e qytetarëve të rinumërohen, por kjo kërkesë edhe një herë pra u hodh por nga paneli zgjedhor për ankesa dhe para shtresa. Mirë, Alberta Ashanit falenderoj, ishim drejt për drejt me Prishtinën. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. Fermerët e një fshati në urën vajgurore kërkojnë ndihmë për të mos falimentuar. Ata u kthyen nga emigrimi duke investuar gjithçka në fshatin e lindjes, por rrezikojnë të humbin çdo gjë për shkak mungesës së subvencioneve dhe cilësisë së keqe të pesticideve. Vëllezërit Belishaku emigruan pas 90-s në Itali për një jetë më të mirë. Luani dhe Aleksandri u kthyen pas 14 vjetësh në vendlindje në fshatin Hing të urës vajgurore, ku investuan fitimet në sera dhe agrume. Por sot nuk janë shumë entuziast për zgjedhjen e tyre. Asë plera, se ne blem, naftën e blem si ai që ka makinë luksoze. 1700 lekë me sa është. Plerat, ne blem si që bën dhe ai tjetri, se ne do të kemi ashtu nga shteti hulje, çmimi. Ne s'kemi asgjë. Ne kemi rrojmë kot. Vetëm për të pasuruar shtetin. Mungesa e subvencioneve qeveritare, cilësia e keqe e pesticideve apo farërave i ka shkurajuar ata. Dhe nuk ka datë skadence shumica. Nuk ka datë skadence. Domethënë ju nuk jeni të sigurt për plerat që merrni që janë të kontrolluara apo jo? Janë të kontrolluara, janë të skaduar, ne nuk marrim vegjë. Merr këtë thot ai hidhe, e marrim me hedhin, nuk bën punë, bën prap. Sera se jetë na ka lënë me gish në gojë, të mbretën si me çmimin që është, nuk e di se çfarë ta bëjmë. Ka humbje keni? Humbje ka. Humbje ka tamam. Mram çova një balet. E çova me 8 kunjtal turp do të thuash, marr 130.000 lekë. Dy vëllezërit ishin emigrant, kërkojnë ndihmë që dikush të paktën t'i dëgjojë dhe të parandalojë falimentimin. Edhe Apple është rreshtuar kundër protestuesve në Hong Kong. Kompania amerikane që aktivizoi një aplikacion që ndihmonte protestuesit me motivacionin se ka shkelur rregullat. Apple ka hequr një aplikacion që kanë shfrytzuar protestuesit në Hong Kong për të regjistruar lëvizjet e policisë dhe përdorimin e gazit lotësjellës, duke thënë se aplikacioni ka shkelur rregullat e kompanisë. Sipas Apple, aplikacioni HKMap.live
është shfrytzuar në një mënyrë që ka rrezikuar zbatuesit e ligjit dhe banorët. Apple e ka kundërshtuar edhe më parë këtë aplikacion që shfrytëzon të dhëna nga protestuesit në vendin e ngjarjes. Mirëpo vendimi për ta larguar atë nga lista aplikacioneve ka ardhur pasi Apple ka thënë se shumë përdorues të shqetësuar kanë kontaktuar kompaninë. Ne kemi bërë verifikime me zyrën për siguri kibernetike të Hong Kongut dhe zyrën për krime teknologjike dhe kemi zbuluar se aplikacioni është shfrytzuar për të sulmuar policët, tha Apple. Në deklarat thuhet edhe se keqbërësit e kanë përdorur këtë aplikacion për të viktimizuar banorët në zonat në të cilat kanë njohuri se nuk ka shumë zbatim të ligjit. Mediat shtetërore kineze patën kritikuar nga fillimi vendimin e kompanisë amerikane për të shtuar në listën e saj këtë aplikacion. Për Apple, Kina përbën një treg të madh si për shitje ashtu edhe për prodhimin e produkteve të saj. Prodhimet e kësaj kompanie lidhen në mënyrë të drejtë për drejtë ose jo me 3 milion vende pune në Kinë. Vetëm në çerekun e fundit të vitit kaluar, Apple ka shitur produkte në vlerën 9.61 miliard dollar në territorin kinez, duke përfshirë Tajvanin dhe Hong Kongun. Në Kaliforni nuk ka drita, ndërprerja e energjisë elektrike bëhet për shkak të zjarreve. Në këtë mënyrë autoritetet shpresojnë se do të pengojnë zgjerimin e vatrave të flakëve. Kalifornia ka ndërprerë energjinë elektrike për miliona banor me qëllim që të parandalohet përhapja e zjarreve. Ndërprerjet nisën të mërkurën, kur një kompani energjetike filloi të stakonte energjinë për një numër të paprecedent shtëpish, përballë modit të nxehtë dhe me erë të fortë që shton rrezikun e zjarreve. Kompania që mori vendimin po punon për të parandaluar përsëritjen e katastrofës së nëntorit të kaluar, kur linjat elektrike të dëmtuara nga moti i keq ndikuan në një mënyrë të konsiderueshme në zjarrin më vdekjeprurës në Kaliforni në historinë moderne. Guvernatori i Kalifornisë Gavin Newsom tha se frustrimi që po ndjejnë kalifornianët është shqetësues, por siguria e tyre është prioriteti numër 1. Në ferrin e vitit kaluar 86 persona humbën jetën dhe një qytet i quajtur Paradise u shkatrua thuajse tërësisht. Kompania energjetike PH&E është konsideruar përgjegjëse për 10 zjarre të tjera vitet e fundit. Aktualisht Kalifornia ndodhet në kulmin e sezonit të zjarreve. Shërbimi kombëtar i motit ka paralajmëruar se situata është ekstremisht kritike për sa i takon zjarreve, me motin e thatë të ngrohtë dhe me erëra që arrin shpejtësinë 110 km/h. Njerëz për të jetuar gjatë në Mars, NASA ka në plan që të bëjë zbarkimin në vitin 2033. NASA ka projektuar në vitin 2033 zbarkimin e parë të qenieve njerëzore në Mars. Për të zbuluar sekretet e tij, astronautët do të duhet të qëndrojnë në planetin e kuq për një kohë të gjatë dhe do të kenë nevojë për një hapësirë jetese të rehatshme dhe relaksuese. Këto muajt e fundit Agjencia Amerikane e Hapësirës ka nisur sfidën e habitatit të printuar në 3D, një konkurs për ndërtimin e shtëpive tridimensionale që mund të transferohen në Mars. Shtëpia duhet të zërë një sipërfaqe pak më të vogël se 100 m2 dhe të jetë në gjendje të strehojë 4 astronautë për të paktën një vit. Konkursin e fitoi firma e arkitekturës me seli në New York, All Space Factory, e cila mori një grant prej $500,000 dhe ndërtoi një kapsul vertikale 3D në vetëm 30 orë. Prototipi pa gëzuar Terra është një ekohabitat futurist i ndërtuar me materiale të biodegradueshme, por sipas krijuesve, këto struktura mund të dëshmojnë se janë një habitat ideal dhe këtu në tokë. Nga marsi 2020, kur dëshiron të jetojë si një astronaut i ardhshëm në Mars, mund të qëndrojë në kapsulat vertikale që do të vendosen në shtetin e New Yorkut. Në Elbasan nisot edicioni 21 i festivalit ndërkombëtar të teatrit Skampa 2019. Shkojmë drejt për drejt në Elbasan, ku ndodhet gazetarja e Top Channel Bruna Kërçyku dhe drejtori i festivalit Adonis Filipi. Përshëndetje Bruna, lidhja për ty. Përshëndetje, në fakt për një javë rresht prej nga sot dhe për një javë Elbasani do t'jetë kryeqyteti i artit në vend, nis edicioni 21 i festivalit të ndërkombëtar të teatrit, një traditë e cila vazhdon dhe sipas drejtorit artistik që unë kam këtu, zotit Adonis Filipi, do të vazhdojë edhe më tej. Çfarë risish sjell këtë vit ky festival? Festivali faktikisht, ose më saktë, Elbasani ka veshur 5 punë festës, fal larmis performancave të selektuara dhe që marrin pjesë në festival dhe përposhtë saj dhe aktiviteteve, larmisë aktiviteteve të ndryshme enkas për këtë event.
E veçanta është që në këtë festival është zgjeruar pjesëmarrja e trupave pjesëmarrëse, siç është trupa e Azerbajxhanit, trupa që vjen nga New Yorku ose më saktë që vjen nga Republika Dominikane. Dhe ajo që është përteksuar është konsekuenca e vizionit festivalit i cili çdo vit e bën këtë festival të duket të updatohet, të jetë i freskët, të jetë i ri fal vizionit që ai ka. Si vjet festivali vjen me 2 panele, si rrallë herë, me një panel që ka të bëjë që titullohet Shenjat dhe paneli tjetër që titullohet Atlas of Transition, që ka në fokus problemet e emigracionit, problemet e refugjatëve, pra është një gërshetim shumë domethënës, do thosha. Por e rëndësishme është që këto prurje, këto alternativa që vinë, që nga teatri i shtetë, teatri musical i Azerbajxhanit, që nga trupat hungareze, apo trupa që vinë nga Polonia, nga Italia, janë 2 trupa italiane, do më thënë janë gati 14 trupa teatrore dhe 17 performanca, të cilat do të performojnë jo vetëm në Elbasan, por dhe në Tiranë. Por ajo që duat të theksoj më tepër është se ky festival laborator ka ftuar si vjet është honor për festivalin të ketë një nga personalitetet, do thoshja të filmit dhe të teatrit rumun, po jo vetëm rumun, po dhe ati botëror siç është Maja Morgenstein, apo siç është personaliteti tjetër i teatrit turk dhe kinematografisë turke, Tamer Levent. Jo komendoj Adonis, ne surpriza do t'i ndjekim ditë pas dite së bashku në festivalin ndërkombëtar të teatrit. Do t'jemi për rreth një javë së bashku për të ndjekur shfaqje, jo vetëm në Elbasan. Do u gjej rastin të ftoj të gjithë dashamirësit e teatrit të jem pjesë përbërëse e këtij eventi, i cili dashur pa dashur do më thënë do të afroj knajsi, do të afroj argëtim, do të afroj emocion, do të afroj dhe inspirim në mënyrë të veçantë për artistët e ri. Faleminderit zotit Filipe dhe gazetare son Bruna Kërçyku për Skampa 2019 festivalin e teatrit. Viktori Gazmendleka sjell ekspozitën Dhoma e hapave të humbur, arti i tij ka në thelb pastrimin e shpirtit përmes pikturës. Torturohet trupi për të shpëtuar shpirtin. Nëpërmjet torturave të mesjetës, Viktori Gazmendleka në ekspozitën e tij, Dhoma e hapave të humbur, i jep lirin shpirtit. Tu esenca e ekspozitës është katarsesi, është pastrimi, dhe unë mendoj që kur ti pretendon që të bësh një pastrim, ajo nuk mund të bëhet dot pa një dhimbje, sepse do hedhësh, do fshish shumë gjëra të cilat mund të kenë qenë edhe shumë të dashur në gjithë jetën tënde, për të rifilluar një jetë të re. Nëpërmjet të kuqes së gjakut, artisti gjen rrugën e trascendentales, aty ku shpirti pastrohet nga instinkti. Kur ti shef brenda shpirtit njeriut, që qoftë edhe lutet, patjetër që ka ndodhur një tragjedi brenda tij, ai është thyer diku, e kupton dhe kërkon që të krijojë një lloj harmonie me shpirtin e tij. Tek arti Gazmendlekës ndeshësh me luftën mes instinktit dhe logjikës, dhe për këtë arsye ai ka vendosur të bëjë vetgjyqësi. Unë jo më kot kam vënë veten time, edhe si gjykatësi, ai që gjykon, por dhe ai që instinktivisht ka bërë gabimet e tija. Dhe këtë gabim ai duhet paguajë një haraç. Ekspozita Dhoma e hapave të humbur do të qëndrojë e hapur për art të dashësit në galerinë Fab. Tingujt e Lahutës u përzien me ato të instrumenteve nga Azia në festivalin ndërkombëtar që u zhvillua në Shkodër. Takimet muzikore të dy botëve në edicionin e 13 të festivalit ndërkombëtar ndalesën në qytetin e Shkodrës e patën të veçantë. Në një natë të vetme u bashkuan tingujt e Lahutës, që u këndojnë zanave të maleve dhe heronjve tanë me muzikën tradicionale aziatike. Lumturie Nonaj është e vetmja rapsode në Shqipëri. Ajo nisi të mësoj lahutën 15 vite më parë. Kam arrit të marrë titullin fundi art. Më besoj se kam arrit edhe mi burrat, sepse ata sikur nuk e kanë arrit me marrë. Për dy muzikantet nga Azia, arti dhe kultura shqiptare janë të veçanta dhe mes dy kulturave ka disa ngjashmëri. So I'm very happy to be here in Albania. Jemi shumë të kënaqura që jemi në Shqipëri dhe do të interpretojmë muzikën tonë tradicionale. Ne do të luajmë instrumentin kobi që vjen nga shekulli 7 dhe është më i vjetri. Ndërshekuj përmes kobit kemi kënduar historisë sonë dhe heronjve ashtu siç bëni dhe ju me lahutën. Prandaj kemi edhe disa të përbashkëta.
Sonte ne do të prezantojmë pak nga muzika tradicionale e Kazakistanit dhe Turqisë. Përmes pianos dhe instrumenteve të tjerë, ne do t'i këndojmë dashurisë, natyrës, kafshëve, por edhe historisë sonë. Në disa këngë kemi shumë ngjashmëri me Shqipërinë. Festivali takimet muzikore të dy botëve, pas Shkodrës do të rrugëtoj edhe në qytetet e tjera të Shqipërisë.